Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa salawatu wa salamu ala rasulina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa yaqulu Allahu azza wa jalla 'idan fi kitabihi al-karim. Bismillahir rahmanir rahim. Wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham. Inna Allaha kana alaykum raqiba. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Falënderimet dhe lavdërimet I takojnë vetëm Allahut të Gjeleshanuhu, I cili njeriun e furnizoi me mendjen e shëndosh, për ta dalluar të mirën nga e keqja. E furnizoi njeriun edhe me familje, e cila është mbështetja më e mirë dhe më e madhe e njeriut në jetën e tij. Ndërsa salavatet dhe selamet më të mira ja dërgoi Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam, familjes së tij të pastër, shokëve të tij besnik dhe mbi të gjithë ata besimtarët musliman që e kanë ndjekur, e ndjekin dhe do të ndjekin rrugën e Muhamedit alayhis salam deri në ditën e gjykimit. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Paqja, mëshira, begatit, falja, rahmeti I Allahut të Gjeleshanuhu qofshin mbi të gjithë ne dhe familjarët tanë në këtë muaj të bekuar të Ramazanit. Të dashur shikues, muaji I Ramazanit është muaji I ibadeteve të ndryshme. Në grupin e këtyre ibadeteve të ndryshme bën pjesë edhe vetë ruajtja e lidhjeve farefisnore, ku Allahu Gjeleshanuhu do t'i jep të mira të shumta atyre të cilët do të kujdesen për këtë lidhje, ndërsa ata të cilët do të tregohen të shkujdesur gjatë lidhjeve farefisnore, ata nuk do të kenë mundësi që t'i marrin këto të mira, ata të cilët do t'i marrin këto të mira që do të kujdesen për lidhjet farefisnore. Për kujdesja për lidhjet farefisnore në fenë islame është një ndër ibadetet më madhështore dhe më të veçanta. Islami synon që të ndërtoj një shoqëri me baza të forta dhe me themel të fortë. Po ashtu Islami synon që të ndërtoj një shoqëri me moral të lartë. Pra kjo pikërisht fillohet tek familja, ku në qoftë se prindërit do të edukonin fëmijën e tyre, atëherë kjo do të sjellë në edukimin e një shoqërie. Dhe nëse ne e edukojmë një shoqëri, atëherë ne e kemi edukuar edhe një popull dhe po ashtu e kemi edukuar edhe një umet të tërë. Pra, Allahu Gjeleshanuhu neve në Kuranin famëlar në tregon se besimtarë musliman e kanë për detyrë që ta besojnë Allahun Gjeleshanuhu, por pas kësaj neve në tregon se ne e kemi të domosdoshme që të sillemi mirë me prindërit tanë dhe me të afërmit tanë. Allahu Gjeleshanuhu në surën An-Nisa ajeti me numër 36 në thot: Bismillahirrahmanirrahim. Wa'budullaha wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsana wa bidhil qurba. Që do të thot, adhurojeni Allahun e mos I shoqëroni atij asnjë send, silloni mirë ndaj prindërve dhe ndaj të afërmëve. Muhamedi alayhis salam neve në hadithet e tija na tregon se cilat janë veprat më të mira dhe më të pëlqyera tek Allahu Gjeleshanuhu. Muhamedi alayhis salam thot se veprat më të dashura dhe më të mira tek Allahu Gjeleshanuhu janë të besosh në Allahun, pastaj të I ruash lidhjet farefisnore dhe pastaj të urdhërosh për të mirë dhe të ndalosh nga të këqijat. Më pastaj e vazhdon hadithin duke na treguar se tek Allahu Gjeleshanuhu ka edhe vepra të urira, pra që Allahu Gjeleshanuhu nuk I pëlqen që një besimtar musliman t'i veprojë, duke thënë se nga veprat e urira tek Allahu Gjeleshanuhu është shirku, pra t'i përshkruajmë Allahu Gjeleshanuhu shok në sundimin dhe në krijimin e tij, pastaj ata të cilët nuk kujdesen për lidhjet farefisnore.
Në këtë hadith, Muhamedi a.s. neve na tregoi se në qoftë se ne do të jemi nga ata besimtarë musliman që do të kujdesemi për lidhjet farefisnore, atëherë ne kemi bërë një vepër që Allahu xhaleshanuhu e pëlqen që një besimtar musliman ta veprojë. Ndërsa në qoftë se ne nuk i mbajmë lidhjet familjare njëri me tjetrin, atëherë ne e kemi bërë një vepër që Allahu xhaleshanuhu e uren. Ruajtja e lidhjeve familjare neve na shton edhe furnizimin dhe përveç asaj neve na zgjat jetën. Në lidhje me këtë e kemi edhe hadithin e Muhamedit a.s. i cili thot se ai person, ai individ i cili dëshiron që t'i shtohet furnizimi dhe që t'i zgjatet jeta, ai duhet që t'i mbaj lidhjet farefisnore. Pra, Muhamedi a.s. neve në këtë hadith në tregoi dy mirësi ose dy të mira që do të kenë ata njerëz, ata musliman, të cilët do t'i mbajnë lidhjet farefisnore. Pra, mirësia e parë është se neve do të na shtohet furnizimi dhe mirësia e dytë është se neve do të na zgjatet jeta. Muhamedi a.s. po ashtu neve në hadithet e tij na tregoi edhe për ata persona, edhe për ata njerëz të cilët nuk do të jenë të kujdesshëm gjatë lidhjeve familjare. Ku ai thot në hadithin e tij se nuk do të hyjë në xhenet ndërprerësi i lidhjeve familjare. Pra, Muhamedi a.s. këtu na tregoi se ne nuk do të kemi mundësi për të bërë nga banorët e xhenetit në qoftë se ne nuk i mbajmë lidhjet familjare. Allahu xhaleshanuhu në Kur'anin familjar thot në surën An-Nisa në ajetin e parë: Bismillahirrahmanirrahim. Wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham, inna Allaha kana alaykum raqiba. Dhe frikësojeni Allahut me emrin e të cilit përbetoheni dhe ruajeni akraballëkun farefisin, sepse me të vërtet Allahu është mbikëqyrës mbi çdo gjë. Allahu xhaleshanuhu në fund të këtij ajeti kuranor neve na tregoi se ai është mbikëqyrës mbi çdo send. Pra, Allahu xhaleshanuhu do të na mbikëqyr edhe veprat tona, se si ne do të veprojmë me farefisin ton. Allahu xhaleshanuhu është edhe mbikëqyrës i fjalëve tona, se si ne do të flasim me familjarët tanë, dhe Allahu xhaleshanuhu është edhe mbikëqyrës i mendimeve tona. Pra, se si ne do të mendojmë edhe për njëri tjetrin, se si ne do të mendojmë për familjarët tanë. Pra, në fund, muaji Ramazanit është muaji ku ne këtë lidhje familjare e cila është zbehur gjatë 11 muajve më parë, në këtë muaj të shenjtë të Ramazanit ne e kemi mundësinë më të mirë që ne këtë lidhje familjare ta forcojmë. Prandaj, le të zbusim zemrat gjatë këtij muaji të shenjtë të Ramazanit dhe le ta falim njëri tjetrin për gabimet e bëra dhe të dhurojmë sa më shumë dashuri, sepse ata të cilët do të ruajnë lidhjet familjare, atëherë ata do të marrin begati, mirësi të shumta që Allahu xhaleshanuhu ka përgatitur për ata njerëz të cilët do të jenë të afërt me familjarët e tyre. Në fund, e lutim Allahun xhaleshanuhu që neve të na bëjë nga ata besimtar musliman të cilët nuk do të anashkalojnë farefisin, por të jemi të afërt me farefisin, dhe e lutim Allahun xhaleshanuhu që neve të na pranoj agjerimin ton. Amin. Walhamdulillahi rabbil alamin.